Banorët e Shkupit dhe Tetovës të përgatiten edhe për një dimër me ajër të ndotur. Këto parashikimi i ka bërë Dragan Gjorgjev nga Instituti i Shëndetit Publik. Shkaqet për parashikimet e këtilla të Gjorgjevit janë se institucionet kompetente shtetërore dhe lokale kanë ndërmarrë shumë pak masa prej të cilave nuk mund të pritet ajër më i pastër. Mojevi zaradi ti aktivnosti može da očekujemo nešto pomali koncentracije, megjithëse daleko od toga da povtorno nema da imame visoki koncentracije na zagadruvanje. Ndoshta do të ketë pak përmirësime, por në esencë burimi kryesor i ndotjes është ngroja, ngroja individuale, sidomos në këtë sezon të ngrojes, qarkullimi i makinave, kështu si që kemi edhe kushtet e komunikacionit. Bashkë me disa faktor natyror nuk garantojnë se do të ketë përmirësime të mëdha. Sërish do të ketë përqendrime të mëdha të grimcave të dëmshme në ajër, deklaroi Dragan Gjorgjev, Instituti i Shëndetit Publik. Sipas ekspertëve, grimcat PM10 origjinën e kanë nga makineri dizel, nga termoelektranat, industritë e ndryshme dhe furat me drun. Ekspozimi ndaj ndotjes së ajrit është i lidhur me efekte të shumta ndaj shëndetit të njeriut, përfshirë këtu nga çrregullime të tipit më të lehtë si irritimi syve deri te dëmtimi i mushkërive të bardha, astëm dhe bronkit, pastaj dëmtime në zemër, enë të gjakut dhe sistemit nervor, dhe të rastet më të rënda edhe kancer, thonë mjekët. Ndryshe kombinati Jugorom në Jugunoc është një nga ndotësit më të mëdhej në rajonin e Pologut, ndërsa 2-3 vitet e fundit janë organizuar me 10 protesta që ky kombinat të vendos filtra, por asgjë nuk është ndërmarrë deri më tani.